Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që na ndiqni dhe që ndroni me ne të shtunave në mbrëmje. Sot Rinia përballet me sfida nga më të ndryshmet, që nga tërmeti, pandemia, problemet në familje që ndikojnë direkt në jetën e tyre. Ne do cilim në vëmendje, punën dhe fokusin e organizatës së krishterë, World Vision, për të rinjtë. Flasim sonte për sfidat edhe mundësitë. Të ftuar Eliona Elmazi, drejtoreshe World Vision Albania dhe Ikli Çerpia, përfaqësuesi i grupeve Impact. Mirë se na erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm ne. Mirë se gjetëm. Është vërtet kënaqësi të kem këtu sonte. Fillimisht un po e nis me zonjën Eliona. Eliona, cilat janë disa nga problematikat kryesore tek të rinjtë, tek adoleshentët që ju keni hasur në vëzhgimet tuaja? Atëherë Nela, ne me të rinjtë kemi vite që punojmë. Dhe në mënyrë që ne t'i kuptojmë më mirë problemet e tyre, hera herës kryejmë vlerësime, siç i quajmë ne, apo studime me ta. Vetëm në vitin e fundit, në 2020, ne kemi kryer dy studime deri diku të mëdhenj, mund t'i quajmë, sepse kanë pasur kampione studimi të mëdhenj. Kemi kryer një studim që në fakt ushqeu me informacion, me problematikat e të rinjve, ndërtimin e strategjisë së bashkimit evropian për të drejtat e fëmijëve. Pra këto sugjerime që dolën nga studimi, në të cilin morën pjesë 677 adoleshentë, u dërguan në Bruksel dhe u përdorën nga Komisioni Evropian për të ndërtuar strategjinë e bashkimit evropian për të drejtat e fëmijëve. Ndërkohë kryem edhe një studim të dytë, në të cilën u pyetën 477 adoleshentë në Shqipëri gjithmonë. Dhe këtë e bën për të kuptuar cilat ishin pasojat që kishte lënë pandemia në jetën e adoleshentëve. Dhe cilat në janë? Fakt do t'i kërkoja Iglit që të përgjigjet nëse mundet. Disa nga këto problematika. Të rinjtë dhe fëmijët të gjithë Shqipërisë po përballen realisht me shumë sfida, të cilat vetëm sa janë shtuar pas situatës së tërmetit dhe pandemisë COVID-19. Problemet janë duke filluar nga dhuna në familje, ndaj fëmijëve, nga shkatrimi i shkollave si pasojë e tërmetit, mungesa e godinave të sigurta, nga rritja e ankthit, e niveleve të stresit për të ardhmen, dhe nga emigrimi i të rinjve në vendet e huaja. Janë gjithë këto probleme që të rinjtë në Shqipëri dhe Kosovë shprehin dhe japin, kërkojnë mbështetje nga instancat më të larta për krijuar strategji për të rimë këmbur dhe për të shmangur këto probleme. Po si angazhohen të rinjtë, Eliona, në programet e World Vision? Unë e përmenda që ne kemi vite që punojmë me të rinjtë, dhe arsyeja pse punojmë me të rinjtë, me adoleshentët, është sepse ne kemi një qasje holistike për të siguruar mirëqenien e tyre. Pra ne punojmë edhe me të rriturit, punojmë edhe me strukturat, me shkollat, me bashkitë, por edhe me të rinjtë vetë. Ajo që ndodh është që në World Vision të rinjtë përfshihen në një lloj udhëtimi, i cili është i strukturuar, le të themi, në formën e një kurrikule. Është një kurrikul jashtë shkollore, nuk është brenda kurrikulës së shkollës, por është jashtëzakonisht interesante. Dhe ne e kemi tituluar Klube Impact. Klube Impact. Në këto Klube Impact marrin pjesë nga 10 deri në 20 të rinjtë dhe takohen shpesh. Takohen një herë në javë, një herë në dy javë, pra në varësi të grupeve, drejtohen nga vullnetar, të cilët jo do e mos janë stafi World Vision, mund t'jenë dhe vullnetar nga komuniteti tyre. Dhe të rinjtë kalojnë në këto udhëtim i cili i mëson ata në katër fusha, në katër drejtime kryesore. Së pari si t'jenë qytetar aktiv në jetën e komunitetit të tyre. Së dyti si të fitojnë këto aftësitë e udhëheqësisë, të leadershipit. Së treti si të jenë sipërmarrës. Dhe së katërti si të jenë të punësueshëm. Janë të katërta drejtime shumë të rëndësishme për jetën e një tëriu, për ta bërë atë që të jetë aktiv në jetën sociale dhe ekonomike të vendit. Kështu që kjo është mënyra se si funksionon udhëtimi i tëriu brenda në World Vision, si angazhohen të rinjtë në World Vision. Gjë që e bën shumë të veçantë është që është eksperienciale, një mësim përmes përvojës, përmes të bërit të gjërave dhe përmes të ndërmarrit të nismave konkrete, nismave të cilat sjellin një ndryshim në komunitet. Po. Dhe Igli, ti je përfaqësuesi grupeve Impact. Më trego pak si është kjo eksperiencë për ty dhe si funksionojnë këto grupe. Është një eksperiencë me të vërtetë e bukur. Për të qenurit pjesë e këtyre grupeve Impact, për të bërë një impakt nga vetë fjala, për që të kemi një impakt në shoqëri, është me të vërtetë dhe un jam tepër i nderuar dhe i lumtur
që ti përfaqësoj zërin e të rinjve nga gjithë Shqipëria. Në këto grupe ne mblidhemi hera herës, diskutojmë për çështje të ndryshme, japim ide, japim mendime, si si mund t'i zgjidhim ato çështje. Po. Dhe dua të përmend që gjatë 2020-s 109 klube Impact ishin prezente në 39 komunitete dhe gjithsej ishin 2327 pjesëmarrës aktiv në to. Dhe këto numra sa vinë rriten, gjithmonë që krijon sa më shumë klube të reja që të rinë nga gjithë Shqipëria dhe jo vetëm të kenë mundësinë që të përfshihen në këto grupe. Po, është një vërtet madhe pjesëmarrje të madhe masive. Po, patjetër. Është një masë kritike, Nila, është një masë kritike, sepse kur të rinjt i bashkojnë, imaginohet, të thuash, 2300 të rinjt, që sot kanë gjithë këto potencial që mund të përdorin për vëndin e tyre, për komunitetin e tyre. Shqipëria ka nevojë për këtë gjë. Po, por ju keni dhe organizoni dhe festivalin e rinis, më trego pak për këtë rrisit. Kesh, si të ngëllon festivali i rinis? Në të vërtet, para 5 vjetësh e quanim konferenca e rinis, por pastaj e kuptuam që ishte shumë më tepër, kishte shumë ngjyra brenda. Kështu që tham, ky është një festival në të vërtet, sepse sjell një larmi, formatesh edhe përmbajtjesh që nuk mund të jetë thjesht një konferencë. Kështu që ka gati 3 vjet që ne, ky është viti 4 do thosha, që ne e organizojmë festivalin e rinis, e bëjmë gjithmonë në shtator, përpiqemi ta bëjmë përpara se të fillojë shkolla, sepse të rinjt janë më të lirë edhe pa angazhuar. Ka ndodhur edhe që e kemi bërë pak pasi ka filluar shkolla, vjet e kemi bërë në kushte shumë të veçanta, sepse ishte pandemia dhe na u desh ta bënim me një format hibrid, që do të thotë edhe fizikisht edhe online, dhe ishte i jashtëzakonshëm. Pra, ne jemi habitur, u flas këtu nga perspektiva e stafit të World Vision, se si funksionoi vërtet ai modeli hibrid. Të rinjt ishin në zonat e tyre, pra ishin 10 zona, përfshirë edhe një zonë në Kosovë, 9 të tjera ishin në Shqipëri, dhe ishin ulur në një format të tillë në formën e rrethit, dhe në mes të rrethit ishte ulur një përfaqësues nga bashkia, që mund të ishte kryetari i bashkisë, mund të ishte nën kryetari i bashkisë, mund të ishte një përfaqësues tjetër i lartë i pushtetit lokal. Ndërkohë kishte edhe përfaqësues nga pushteti qendror, të cilët ishin online, por fizikisht ata ishin me një përfaqësues nga pushteti lokal dhe grinin një çështje ose disa çështje që lidheshin me komunitetin e tyre. Mund të ishte vështirësia ekonomike, argëtimi edhe fuqizimi të rinjve, mund të ishte infrastruktura, mund të ishte dëmtimi i shkollave, nuk ka rëndësi. E rëndësishme ishte që erdhi nga goja e vetë të rinjve, thënë, ngriheshin pyetje. Absolutisht, ngriheshin shqetësimet, dhe pushteti lokal vije përballë përgjegjësisë për të marrë një angazhim ndaj çështjeve që ngrinin të rinjt. Po, Igli, më tërgo pak për festivalin e 2020-ës, pra çfarë u theksua më shumë, më tërgo pak rreth kësaj eksperiencë. Siç e përmendi edhe zonja Aliona, përgjatë 2 ditëve të festivalit, 2062 të rinj nga 10 rajone, pra 9 rajone të Shqipërisë dhe një rajon nga Kosova, shprehën dhe theksuan rëndësinë e zhvillimit ekonomik për rimëkëmbjen e ekonomisë familjare, mbështetjes së fermerëve, zhvillimit turizmit malor, bregdetar, agrikulturës, buqësisë, si dhe gjithë sektorëve të tjerë që kanë nevojë për mbështetje dhe investim. Po. Kjo ishte, domethënë, ajo që theksuam dhe pushteti lokal që na nderoi me prezencën e tyre, u vu para përgjegjësisë dhe na dha premtime të shumta. Po. Igli, si mendon ti, për çfarë duhet të ngrenë zërin të rinj sot? Të rinjt sigurisht që për çdo problematik që kanë duhet ngrirë zëri, duhet ngritur patjetër. Por ne pas analizës këtyre problemeve, kemi arritur që t'japim 3 rekomandime, të cilat nisin me rekomandimin për shtimin e numrit të psikologëve dhe të punonjësve social në shkolla, të dedikuar në shkolla, trajnimin e vazhdueshëm të tyre, ku në përmjet kontakteve, hapsirave të nevojshme në shkolla, kontakteve me natyren, artit, sportit, të arrim t'i përballojmë këto nivellet e ankthit, të stresit, bullizmit dhe gjitha gjërat e tjera që na shqetësojnë, ti përballojmë së bashku. Pa. Rekomandimi i dytë ishte
trajnimi i mësuesve, i vazhdueshëm shkolla, se si ta bëjnë më të lehtë ngarkesën në shkolla, qoftë ko pandemia ose jo. Dhe pajisjen e shkollave me infrastrukturën digjitale të nevojshme, e sidomos për ato fëmijë në familjet më në nevoj. Dhe së fundmi, rekomandimi fundit për cilin ne advokojmë, është shtimi i numrit të punonjësve të mbrojtjes së fëmijëve. Dhe shërbimi konkret i tyre në zonat ku ka raste dhunet, në zonat ku ne banojmë. Pa. Që të krijohet një sistem i tërë i përbërë nga punonjësit të mbrojtjes së fëmijëve, nga familjar, nga shkolla, nga policish, qendra shëndetësore, ku gjitha këto të punojnë së bashku si një mekanizëm për një qëllim të vetëm, me cila është mbrojtja e fëmijëve dhe të rinjve nga çdo lloj problemi që ata kanë. Po. Dhe Eliona, World Vision, çfarë nisma është kanë ndërmarrë ose më saktë sa në ndihmë u kanë ardhur të rinjve? Ne kemi pjesë të punës tonë me të rinjtë që jo vetëm të ngremë aftësitë e tyre, por edhe t'i krijojmë atyre mundësitë, sidomos për të rinjtë të cilët janë gati, edhe e kanë zelin, e kanë motivimin dhe e kanë gati dhe idenë e tyre se si duan që të kontribuojnë në komunitet. I kemi mbështetur nismat e tyre komunitare, të cilat janë të natyrave të ndryshme në të vërtet. Mbështesim dhe nismat të cilat mund të vinë si individ, që do të thotë në qofë se një njëri ka një ide biznesi, ne ndihmojmë që ai të ndërtoj një, të filloj një start-up të idesëve të bizneset apo të sipërmarjes e vetë. E kemi bërë këtë për gjatë çdo programi që ne kemi në World Vision dhe mendoj që është vërtet një nga gjërat më me sukses që ne kemi pasur. Do vazhdojmë ta bëjmë dhe do vazhdojmë të mbështesim të rinjtë për të realizuar potencialin e tyre. Igli, si mund të angazhohen të rinjtë tani në kohë pandemie, kur kufizimet janë të shumta edhe orari i shkollës është i kufizuar? Sigurisht që normalisht jemi në kushte jo normale dhe takimet me të rinjtë mund të bëhen nëpërmjet platformave digjitale, siç po shohim që në gjithë botën, në fakt jo vetëm në vendin ton, po implementohen këto platforma si në mësime ashtu edhe në aktivitete të tjera. Dhe kjo është për mendimin tim mënyra më e mirë, platformat online duke nisur nga Zoomi, video call-et e të tjerë, por gjithashtu edhe në mjediset kontrolluara duke respektuar masat, mund të mblidhen edhe fizikisht. Në shkolla do të përmendja një nismë që është në hapat e parë, një nismë që ka ndërmarrë klubi im, ku unë bëj pjesë, ku është krijimi një hapësire në shkollë, një këndi, ku të gjithë nxënësit, por jo vetëm edhe mësues, mund të shkarkojnë, si të thuash, atë rëndesën psikologjike, dhe për këtë po punojmë ne, që dhe aty mund të bëhen edhe takime, aty mund të ketë, do të ketë shumë... Takim online, a? Po, mund të ketë atë takime online, do ketë mesaje, do ketë mjete për të pikturuar, do me thënë diçka ku njëri, një nxënës normal, mund të shkarkoj gjithat energji negative ose gjithat lëmsh që është mbledhur në kokë. Po, bashkë bisedim, a? Për temat të ndryshme, do t'jetë e hapur. Interesante, ti e djali ri dhe ti premton në fakt për të ardhmen, edhe duket edhe pasioni që ti po e bën në këtë moshë të tillë, në vërtet unë të uroj sukses e ty, po unë do të thoja, ti ke një thirrje për bashkëmoshatarët e tu? Vetëm një thirrje që dua t'ju bëj bashkëmoshatarëve është që të përfshihen. Mos të kenë frikë. Ta kalojnë, domethënë, ta kalojnë atë nivelin e frikës që jo jam vetëm ose jo nuk do të arrij. Domethënë niveli i duhet të jenë konfident në vete, duhet të kenë vetbesim që mund të arrijnë diçka, sepse nuk janë vetëm. Kështu ka funksionuar për mua dhe arrin të funksionoj dhe të gjithë të rinjtë, se nuk jam vetëm, gjithë të rinjtë ka shumë të rinjtë ambicioz si puna ime, që duan të marrin pjesë, por nuk arrin dot ta kapërcejnë atë frikën ose një pengesë që nuk lejon. Duhet guxuar. Duhet guxuar, po. Eliona, do të vazhdoj World Vision edhe këtë vit në vazhdim të mbështesë të rinjtë me projekte të reja? Absolutisht, po, Anila, edhe ne i konsiderojmë të rinjt aleatët tanë kryesor në punën që ne bëjmë. Nuk mendojmë që do kishim këtë sukses që kemi pa përfshirjen e të rinjve. Janë absolutisht gjë që na jep forcë, motivim, entuziazëm, energji. Kështu që absolutisht, po.
Unë ju falenderoj vërtet edhe pse e di se këto janë shumë pak minuta për të shprehur në fakt punën e madhe që ju bëni për të rinj dhe jo vetëm. Shumë suksese. Faleminderit shumë Elona. Kënaqësi është jona. Faleminderit. Ishim me Elona Elmazi, drejtoreshe e World Vision Albania dhe me Igli Çerpia, përfaqësuesi grupeve Impact. Mos u largoni, rikthehemi pas pak.